tir, bosh të tir. Këndon Gjyl Basha nga fshati Dojan, zona e Krasniqes, të rrethit të Tropojës. Dojan, 5 tetor 1990. Tir bosh të tir, tire hole, tire mirë, a dja dja shumë e mirë. Tir bosh të tir, tire mirë, bone mirë, në gjmi e bosha shumë e mirë. Tir bosh të tir, Lume sa dhije ja bodhe mirë, Tir bosh të tire mirë, Sa bje bosha bodhe mirë.